Një tjetër aksident i rëndë në rrugën nacionale Lushnje-Berat në dalje të Fiersheganit. Një automjet tip Benz ka goditur nga pas një motoçikletë në të cilën udhëtonte një turist në drejtim të Beratit. Nga përplasja e fortë, shtetasi i huaj, drejtuesi i motoçikletës, ka marrë dëmtime të shumta dhe ka përfunduar me urgjencë në spitalin e Lushnjës, ku e ka transportuar ambulanca dhe është nën kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Policia e qarkullimit ka shkuar në vendngjarje për nisjen e veprimeve për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti, ku sipas të dhënave të para, drejtuesi i motoçikletës ka humbur kontrollin dhe është goditur nga pas nga automjeti tip Benz. Gjithsesi, do të jetë ekspertiza shkencore që do të përcaktojë shkaqet e aksidentit ku mbeti i plagosur një turist 35 vjeçar. Aksi rrugor Lushnjë-Berat për shkak të trafikut të rënduar dhe karrexhatës me vetëm një kosto për kah lëvizje, bën të shkaktohen aksidente të shumta deri dhe me fatalitet.